Me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë së Maqedonisë, mesazh unifikimi ka lëshuar dhe krye opozitës Zoran Zaev. Ai ka thënë se nevojitet më tepër përgjegjësi dhe përkushtim nga të gjithë faktorët për përparimin e vendit dhe integrimin e tij në strukturat euroatlantike. Është kohë që Maqedoninë ta shohim të bashkuar, të përparuar ekonomikisht, të fuqishme dhe plotësisht të integruar në Bashkimin Evropian dhe NATO. Vetëm kështu do të mund ta festojmë të lumtur pavarësinë e shtetit, tha Zoran Zaev, kryetari i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë. Edhe kryetari i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski në urimin e tij me shkrim me rastin e 8 shtatorit ka kërkuar unifikim rreth interesave kombëtare. Sipas tij, Maqedonia edhe në të kaluarën është ballafaquar me sfida të shumta, por gjithmonë ja ka dalë me sukses. Ai pret që vendi të del më i fuqishëm edhe nga situata aktuale. Kështu do të jetë tani dhe në të ardhmen. Ky është amaneti ynë, kjo është betejë jonë. Dhe kjo betejë, betejë për Maqedoninë asnjëherë nuk do të ndalet. Ky 8 shtator uroj që të jetë motiv shtesë që bashkërisht të tejkalojmë edhe këto sfida, para të cilës ndodhemi, thuhet në urimin e Gruevskit. Në ditën e 25 vjetorit të pavarësisë së Maqedonisë, Partia Shqiptare nuk ka bërë asnjë urim.